Ka qenë ambulanca për të përdorur si mjet kundër policisë? Po, po, kanë hyrë protestues në të që ta përdorin për të hapur atë kordonin. Shive si përdorin gazin. Ai është spray. Nuk është gaz, ai është spray për të larguar. Po, është lehtësisht i gjetshëm dhe në treg spray. Ndërkohë, është korrekt përdorimi i kaq shumë gazi lëcjellës? Ish kryeministri Berisha ju ka qytur lesh kimiku duke referuar një personazh të njohur të politikës irakiene. Nuk e di, Berisha, dhe unë në fakt e quaj Haxhi Mileti, atë, ose sjellë si fatkeqësisë. Ndërkohë... Si shkëmbim... Ju pyeta dhe njërë për gazin. Por, është, gazi, është lejushëm gjithë këj përdorim gazi? Gazi është mjeti i shpikur për këtë punë, për të larguar. Gazi nuk vret, nuk është gaz helmus, është gaz lot sjellës, i cili të detyron të largosh nga ajo skenë ku ti s'do të jesh. Hyn tek armët e rrezikshme? Nuk është armë. Është gaz lot sjellës, nuk është armë, se këtu janë përdorur se tash o të merr të djosh lënd helmuse luftarake e përdorin deputet të opozitës. Lënd helmuse luftarake Shqipëria nuk ka, ka patur, i ka hequr, madje i ka zgjësuar kur ka qenë këta, nuk e din akoma që janë zgjësuar. Janë zgjësuar me një ndihmë amerikane. Po, po ndërkohë, ky është gaz lot sjellës, gaz për përdorim policor, i cili përdoret për të larguar. Po, a mund përdoret gazi lot sjellës tek fëmijët si në bulevardin e ri, referohem një konflikti mes bashkisë dhe qytetarëve që duhet lironin rrugën? E kuptoj me protestuesit që sulmojnë institucione. Po qytetarët janë urdhëro, shife. Me fëmijë dhe me njerëz të ulur me mund përdoret gaz lotësies dhe në këto raste? Jo, gazi kur janë pamje normale këto zot dillesh. Pamje normale nuk janë. Asnjë pamje ku ka gaz nuk është pamje normale. Dhe çdo pamje me gaz do na bëj ndjehemi keq, dhe mos kujto se ndjehemi mirë kur përdoret. Por pamjet normale janë përcjellje anormale. Këto pamjet jo normale. Tash ka dhe një gjë këtu. Që duhet dim, duhet kuptojmë që ne nuk mund të shpërdorojmë fëmijët kur përballemi me policinë. Patjetër. Nuk mund të keqpërdorojmë gratë kur nëse ne pasi vendosur të bëjmë të ushtrojmë forcën e policisë, nëse ne të fortë. Ne nuk mund të marrim gratë si mburoj, as fëmijë si mburoj, se është e dëmshme edhe lufta kur bëhet lufta përjashtohet të moshuarit, gratë, fëmijët. Dhe këto janë skena të papranueshme.